E të dashur shikuesi, kemi dy të ftuar në studion e Mirëmëngjesit të Kosovë. Me ne është Klod Arnaut, shkrimtar, dhe Klara Buda, shkrimtare, eseiste dhe gazetare. Do të flasim për një libri që titullohet Dhembja e rënojave. Që është libri i shkrimtarit francez, dhe mandej kemi edhe Klarën që na flet për librin Kosova Mon Amour, një libër që është publikuar së vonja. Është ribotuar. Është ribotuar, po edhe kemi në panajirë. Dhe në fakt, panajirë e dim që gjithmonë sjell shumë tituj, shumë botime, shumë botues që vinë edhe nga vendet të ndryshme, sepse kemi panajirin parë kombëtare dhe mandej vinë edhe shkrimtarë që i promovojnë botimet, librat e tyre. Kështu që ne i kemi këta dy shkrimtarë sot në studio. Faleminderit shumë që erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Fakt, si është në që Prishtinë në panajirin e librit? Comment vous sentez-vous être Je me sens très bien. Je me sens très bien à Pristina. Je suis très content. Et dans le Panayir? La foire est très intéressante. Et il y a beaucoup de livres remarquables. Më na përkthesh? Shumë interesante ka qenë pjesëmarrja. Ndjehet shumë mirë dhe ka shumë libra. Gjen që në Panajirin e librit ka shumë libra, më shumë se sa e priste. Por përveç kësaj ke ardhur edhe me promovu librin tuaj, apo jo? A mund na tregon më tepër, më detajisht se çfarë përmban ky libër dhe çfarë e lidh me shqiptarët? Quel est le contenu de votre livre et quelle est la liaison avec les Albanais? C'est un livre sur la Corse parce que je viens de la Corse par ma mère et j'essaye de montrer comment une île, une géographie peut influencer sur un caractère, sur une personnalité, sur une vie. Et je te laisse. Alors, jam nga ana e nënës, jam me origjinë nga Korsika. Dhe në këtë libër kam dashur të tregoj se si një gjeografi, një mjedis, një ndriçim, një kohë mund të ndikojë në identitetin e njeriut. Et par ailleurs, j'ai toujours été fasciné par l'Albanie et la culture albanaise parce qu'entre la Corse et l'Albanie, et donc le Kosovo, il y a des liens très forts. Kam qenë gjithmonë e impresionuar nga Shqipëria, sepse midis Korsikës dhe Shqipërisë ka një lidhje të fortë, qoftë nga ana e relievit, por qoftë edhe nga ana kulturore. Dihet që këtu është kanuni dhe atje është vendeta. La polyphonie, qui est forte en Albanie et très forte en Corse. Polifonia, këngët polifonike që kanë humbur në vendet e tjera janë goxha të forta në Korsik, po edhe në Shqipëri. Et puis une certaine solitude, je dirais. Une certaine solitude entourée de pays qui parlent une autre langue. Dhe një lloj vetmie, sepse janë të rrethuar edhe nga male, po edhe nga vende që flasin gjuhë të tjera. Interesante. Në fakt, dikush që lexon librin, a mund të mësoj pak më tepër ose edhe për Korsikën, edhe për vendin, edhe për kulturën brenda librit juaj? Celui qui lit le livre, il va apprendre aussi sur la Corsique et sur le pays et les... Oui, le livre est sur la Corse, mais il y a un moment où je fais le parallèle avec l'Albanie et donc le Kosovo, mais le livre est sur la Corse et sur le... C'est une île qui est extrêmement belle, en général on le sait, mais où il y a une sorte de mystère, parce que ça vient de l'Antiquité. Enfin, depuis l'Antiquité, cette île a une réputation de mystère. Unë flas për këtë, në të gjithë librin flas për Korsikën, dhe sigurisht që kjo jep dëshirën për ta vizituar këtë ishull, që është shumë i bukur. Por në një kohë bëj edhe krahasimin midis Korsikës dhe Shqipërisë. Sa dhembja rënojave. Jo, interesant, pse lidhe me Shqipërinë, edhe si më thënë, kur njëhet ju me Shqipërinë, kur e pat këtë ngjashmërinë e Korsikës me Shqipërinë, kur e vërejtët? Quand est-ce que vous avez connu l'Albanie et quand vous vous êtes rendu compte de cette ressemblance entre la Corse et l'Albanie? Alors j'ai commencé par faire le parallèle entre la Corse et l'Albanie très vite, parce qu'à l'époque l'Albanie était totalement isolée par le régime staliniste d'Enver Hoxha. Fillova ta kuptoj ngjashmërinë midis Korsikës dhe Shqipërisë në momentin kur Shqipëria ishte në periudhën e regjimit komunist, sepse Shqipëria ishte e izoluar. Et je voulais parler de la Corse, mais ma famille joue un rôle politique en Corse
très important depuis un siècle et je ne pouvais pas en parler parce qu'elle était au pouvoir. Në këtë periudhë, kur e zbulova këtë ngjashmëri, familja ime luante një rol të rëndësishëm politik në Korsik, që prej një shekulli, dhe unë nuk mund të flisja. Më thonë, është e drejta që të mbash për arsye etike, të mos përzihesh në mënyrën se si e shikon politikën. Et le paradoxe, c'est que c'était plus facile pour moi de parler de l'Albanie d'Enver Hoxha, qui était quand même très secrète et très interdite, que de la Corse, parce que ma famille jouait un rôle politique et que je ne pouvais pas écrire librement. Ishte më e lehtë për mua të flisja për Shqipërinë dhe për regjimin atje, se sa të flisja për Korsikën, vendin tim, pasi familja ishte në politikë dhe sigurisht që çdo pojim i shkrimtarit Claude Arnault do të merrej se po favorizonte një anë ose po penalizonte një anë tjetër. A mund ta kemi edhe librin, ta tregojmë pak edhe për publikun, edhe kopertinën e librit, që është botuar nga Buzuka, apo jo, edhe është promovuar në botimin shqip në panairin e librit këtu në Prishtinë. Kur është shkruar, si më thonë, në versionin original, në frëngjisht? Quand il a été écrit, en fait, quand il est sorti en France. Ouais. Il a été publié l'année dernière, en mois de janvier. U botua në vitin e kaluar, në muajin janar. Mirë. Ndërkohë ju keni botuar librin, e keni ribotuar apo jo librin Kosova Mon Amour, ose Kosova dashuria ime. Sa e mirë gjua frenge, shumë tingëllon mirë. Përveshën edhe janë ato shprehjet fantastike. E vështirë me mësu, po si gjuhë jashtëzakonisht e mirë. Po është një libër me ese apo jo, me shkrime publicistike, ndoshta më saktë. Po, është një libër, unë kam punuar në Radio France International si gazetare, duke filluar nga lufta e Kosovës e mandej deri në mbylljen e emisionit. Por siç e dim të gjithë, çdo radio ose televizion ka një politikë redaksionale, kështu që një pjesë e mirë e impresioneve personale, e gjykimeve personale nuk hynin në formatin e radios. Kështu që këto artikuj unë i kam përmbledhur, po është një punë 10 vjeçare. Nuk janë artikuj të shkruar njëra pas tjetrës për të botuar një libër, por kam përzgjedhur punën time më të mirë në vite dhe kam paraqitur në këtë libër në mënyrë që të jetë një strukturë, me që unë për 30 vjetë jetoj në Paris dhe pak dihet puna e lobit pro-shqiptar në Paris. Dihet që Franca ka qenë një aleat i jashtëzakonshëm i Serbisë, historikisht, por fatmirësisht gjatë periudhës presidentit të ndjerë Jacques Chirac, Franca megjithëse nuk ishte pjesë e NATO-s, me kërkesën dhe iniciativën e presidentit Chirac, mori pjesë në bombardimet e NATO-s dhe zoti Chirac i ka pritur presidentin Rugova, megjithëse për perëndimorët ai ishte një president i legjitim, sepse ishte zgjedhur nga populli i tij, për mua ishte legjitim, por për shqiptarët ishte legjitim, por Franca nuk e njihte shtetin e Kosovës, askush nuk e njihte shtetin e Kosovës dhe mund të them që emisioni i parë në gjuhën shqipe u mbyll vetëm për faktin se kolegu im gazetar Arif Krasniqi dhe unë vetë ju drejtuam zotit Rugova me titullin president në një radio publike franceze, në një kohë kur Franca nuk e njihte. Edhe u penalizuat ju para të? Sigurisht që u penalizuan. U mbyll redaksia komplet. Askush nuk tha që redaksia u mbyll për këtë arsye, por fondi që duhet të rikonvertohej nuk u rikonvertua. Dhe dihet që redaksia serbe në të kundërt kishte 12 gazetar dhe ishte shumë e fuqishme. Normalisht. Por kjo ka ndryshuar me kalimin e kohës, apo jo? Kjo ka ndryshuar gjatë periudhës. Në klasën politike franceze ka pasur ndikim shumë të madh intelektualët dhe gjatë periudhës së presidentit Chirac u bë edhe peticioni i intelektualëve francezë kundër pastrimit etnik në vitin 1998, i cili vërtet e përcaktonte çfarë po ndodhte në Serbi. Dhe ky peticion
në cili unë kam qenë edhe iniciatore së bashku me një profesoresh të universitetit, Marie-Françoise Alain, e cila ka shkruar edhe një libër për presidentin Rugova, me intervista së bashku me një tjetër universitar, Xavier Galmish, dhe kjo pati një ndikim të madh në opinionin publik, sepse ju e dini që në vendet perëndimore, në qoftë se opinioni publik bindet për një çështje, ai ka fuqi të ndikojë mbi qeverinë që të ndryshojë. Politikat. Veç edhe një pyetje rreth librit. Pse e qartë, po ju a kishit dilema për titullin e librit, apo si më thonë, ishte kjo Kosova, dashuria ime, opsioni parë? Opsioni parë dhe i përhershëm, sepse unë duke lindur në Shqipëri nuk e kisha vizituar kur Kosovën, kufiri ishte i mbyllur, siç e dini. Gjatë bombardimeve të NATO-s, kam qenë çdo ditë në 7:30 në emision direkt në Shqip drejt Kosovës, dhe vinin depeshet me bombardimet në Kosovë. Kishim vetëm një art që ishte me shkronja cirilike, me emra serb, që unë nuk i dija, sepse nuk flas serbokratisht, dhe unë e kam zbuluar Kosovën përmes bombardimeve të NATO-s. I kam të fiksuara emrat e zonave të fshatrave, atje ku kishte bombardime, dhe është krijuar një lloj lidhje shpirtërore, një lloj lidhje shumë e madhe emocionale. Më duket sikur dhimbjen e Kosovës e pija çdo ditë me kafen e mëngjesit. Ndërkohë vizita e parë ishte kur? Vizita e parë ka qenë menjëherë mbasi hyrë NATO-n. Mirë, shumë shpejt. Dhe besoj se do ta shtjelloni pak më tepër me zotin Arno, që është shumë i lumtur të jetë në Kosovë. Na tregojnë fillim, në fakt është i raport, apo? Është i raport sigurisht. Apo? Po, c'est la première fois. Në fakt se kush vjen për herë parë, vjen me një përshtypje tjetër, vjen me një, nuk e di, me ato bot kuptimet që janë stresuar me kalimin e viteve, i kanë lexuar shkrime të ndryshme për Kosovën, kanë dëgjuar reportazhe nëpër radio, se kanë parë kronika të ndryshme nëpër televizion, dhe kanë një farë mendime për Kosovën, që është një vend që sapo ka dalë nga lufta, problematik, me probleme të shumta. Mandi kur vijnë, edhe ndryshon gjithçka, po duket, sa i përket asaj ndjenje, asaj përshtypje. Si ka ndodhur dhe si ka njoft, edhe si ka dalë, si më thonë, kjo Kosova jonë. L'écrivain Claude Arnaud, il a une vision, il a une façon de voir le Kosovo qui est créée pendant des années. Il arrive au Kosovo. Quelle est l'impression? Est-ce qu'il y a un accord entre ce qu'il pensait et ce qu'il trouve dans ce nouveau pays? Ce qui m'a frappé, c'est que l'atmosphère à Pristina est très douce, très calme, très pacifique, mais qu'on sent qu'il y a eu une guerre terrible, et ce mélange de douceur, de dolce vita presque on pourrait dire, et ces morts qu'on sent en filigrane est assez forte, assez impressionnante. Et je ne savais pas si la guerre allait être plus forte que la paix. La paix est beaucoup plus forte, mais on sent qu'il y a eu une guerre très dure. Kur vjen në Prishtinë, shikon një paqe, shikon një butësi, dhe të krijohet përshtypja që është, siç e tha, dolce vita, jeta e bukur, por ama ndihet në background lufta. Për shembull, ne vizituam monumente dhe lufta është aty, pllakat përkujtimore janë aty. Mendova që do të ishte, nuk mendova që lufta do të ishte kaq prezente, por ajo është si një punim filigrani që kudo që shkon, ndjehet që diku aty mbrapa ka qenë lufta. Intéressant. Intéressant shpjegimi, po. Et ce qui m'a frappé aussi, c'est qu'on est à la fois complètement à l'Occident, parfois on pourrait se croire pas très loin de l'Amérique, et puis aussi on voit les mosquées construites par l'Arabie Saoudite, et il y a ce contraste qui est très fort quand on vient de Paris. D'un côté, un côté presque américain, et puis de l'autre côté quelque chose qui a un lien avec le monde arabo-musulman, évidemment. Kur e zbulon qytetin me vitalitetin e tij, të krijohet përshtypja që je në një vend perëndimor, edhe nga ndërtimet, por edhe nga mënyra e se si perceptohet jeta qytetarët, por nga ana tjetër shifen këto xhamit që thot
të financuara nga Arabia Saudite dhe duket si një lloj si kur jemi në Orient, do më thonë ka një lloj kontrasti, një përzierje midis vërtet një Amerike dhe një vendi që nuk është në Europë. Nëse jemi në Prishtinë e vjetër, janë xhamit të ndërtuara 500-600 vjet më herët. Në të një periudhë shumë më herët. Quand on est dans la partie ancienne partie de Pristina, il y a les mosquées qui étaient construites, il y a 500. Bien sûr, bien sûr. A mund të më dhe një pyetje për shkrimtarin, si është me qenë shkrimtar në Paris? Se dim që është një punë, si më thonë, artistike, kreative, po mandej ka... Duket është versioni më i mirë. Duket që po, është shkrimtar në Paris, po. Jo rastisht Kadare e ka zgjedh Parisi, po mandej duket nga njerë që është sfiduese me jetu për i kësaj pune. Si është për shkrimtarët e Parisit, e Francës? Në vitin 2022. Në vitin 2022, po, plus... Qu'est-ce que c'est être écrivain à Paris? Ça semble comme un métier de rêve, être à Paris et être écrivain. Et en même temps, ça ne doit pas être très facile de gagner la vie. Je dirais c'est un peu comme Pristina, qui est un côté américain, un côté saoudien. Il y a un côté merveilleux, parce qu'être écrivain à Paris, effectivement, c'est une chance. Et puis, le côté moins facile, c'est que c'est... un métier où on ne gagne pas beaucoup d'argent et où il faut vraiment se battre comme dans tous les métiers, ni plus ni moins. Është një çik si kurse Prishtina, është mrekulli, duke si kur je në Amerikë, ti je shkrimtar, është një pozicion komod, i mrekullueshëm, i zgjedhur, por nga ana tjetër duhet ta pranojmë që nuk është mjeshtria me të cilën fitohen më shumë pare, ka një luftë të përditshme edhe për të bashkuar krijimin me anën monetare, krejt si pjesa tjetër e Kosovës. Po, bashkë me ato kontrastet, po, e vërtet. Është një kontrast, si ky. A lexohet sot, se nga njerë kemi përshtyme që thjesht jemi shumë dhënë mas teknologjisë dhe librin e kemi lanë kështu pak si pas dore. Po, lexohet, vazhdo të lexohet? On peut dire qu'on lit encore ou l'Internet et les tablettes ont pris toute l'importance? Les tablettes ont pris une énorme importance à Paris, comme à Pristina, comme partout. Mais les gens continuent d'accorder une certaine importance au livre et du prestige au livre, même s'ils lisent moins tendanciellement. Et en même temps, il y a beaucoup de livres qui sont édités, comme ici à Pristina, à la foire. J'étais impressionné par le nombre de livres qui sont édités en albanais. Po, është vërtet që interneti, tableta, telefonat kanë marrë rëndësinë më të madhe, vëmendjen, por gjithsesi libri është një objekt për i cili vazhdon të shtypet dhe për cilin kemi një lloj tërheqje ndoshta edhe sensoriale. Por, si që shoh edhe këtu në panairin e Prishtinës, mund të konstatoj që lexohet, sepse në qoftë se nuk do të lexohej, nuk do të kishte kaq shumë libra. Në vërtet është. Në vërtet është, po. Ne falenderojmë shumë. Shumë faleminderit që erdhët sot. Faleminderit. Mirë se na keni ftuar. Faleminderit juve. Dashur shikues, tu edhe po e përmbyllim programin Mirëmëngjes i Kosovë për ditën e sotme. Faleminderit që na ndoqët, shihemi nesër sërish. Këtu e përmbyllim për radhë këtë edicion, paqit një ditë të mirë, të mbarë, me shëndet parazitash, ne bashkë shihemi nesër, gjithë mirat, mirupafshim.